Komuna e Kelmentit në malësitë madhe ka vlerësuar me titullin qytetar nderi ish deputetin e qarkut të Shkodrës Gjokul Dedaj për kontributin e dhënë dhe për kushtimin e tij intelektual dhe politik ndër vite në zhvillimin e kësaj zone. Në një ceremoni në vazhdim të aktiviteteve të përvitshme për Logun e Bjeshkëve, titulli i zotit Uldeda ish dorëzuar nga kryekomunari i Kelmentit Gjeto Dukaj. Vet Gjokul Dedaj ish shprehur i nderuar për vlerësimin që i bëhet nga kjo zonë, pasi ky titull sipas tij rrit më tepër përgjegjësinë për të kontribuar. Ish qytetar nderi i Kelmentit është një obligim dhe një detyrim, do thoja, pasi Kelmeni është simboli historisë, ja dhe dashurisë. Kelmeni është simboli traditës, kulturës, etnografisë dhe mikpritjes. Sipas kryekomunarit të Kelmentit, gjatë mandatit si deputet i qarkut të Shkodrës në periudhën 2009-2013, me lobimin e tij pranë qeverisë shqiptare, i dha Shkodrës një vëmendje të veçantë.